الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وصلي وسلم على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وبعد Allahu na xhojele falenderoj për ti falë dhe ndihmë kërkoj. Dashmoj se nuk kita kon as kujt adhurimi me të drejtë përveç Allahut azhjel, dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofsh mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata të cilët i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Son të mëlen Allahut azhjel, do të vazhdojmë të flas me rreth serialit ton Fafirru ila Allah, ikni drejt Allahut azhjel, ku sistem e radhës do të jetë sprova e grave. Ne në ligjëratat e kaluara kemi fol rreth disa nga sprovat, edhe kemi fol domethënë për sa i përket atyre. Sonte me lenin Allah do të vazhdojmë që të flasim për një sprov e cila ndoshta është ndër sprovat më të mëdha për burrin. Allah subhanahu wa taala i ka paralajmëruar për sa i përket dashurisë së burrit ndaj gruas. Pra asyje se Allah subhanahu wa edhe burin, edhe gruan, i kryoj që të anoj njëri ka qetri. Derisa aj anim ashtë në halal, edhe nuk bëhet penges për burin që t'i kryen detyrimet fetare, edhe mos të nëzisi që t'bije në haram, aj anim ashtë i pëlqyër ma gje preferot për arqyë se buri ashtë të emron në derin e ti, emron epshin e ti, edhe emron syrin e ti. Nësi te kalon kufitë, e asaj, atëra ai epsh ose ai anim i burrit ka gruaja ose i gruas ka burri, atëra bëhet haram. Allahu subhanahu wa taala sprovon e grave e bëri që të qetë më rrezikshme për gjitha atyre të këndshmeve, të cilat i don njeriu. Allahu subhanahu wa taala thotë zujen el nasi hubbu shahawati min el nisa wal banin wal qanatir al muqantara min al dhahab wal fidda. Thot Allah Zavgjell se u gjithë se njerëzve u është zbukuruar dashuria ndaj të këndshmeve. Pro, baza e njeri të është se Allah se u gjithë ja ka bo të dashur njeri të këndshme të kësajt dunjoje. Edhe ato janë të lojlojshme. Kur që të parën prej atyre që e ka cek Allah se u gjithë na jetë, e ka cek të këndshme ndaj grave. Pas e ka thonë ndaj i fëmive. Pas e Allah se u gjithë ka thonë pasurisë grumbulluar nga ari edhe argjenti. Kuajve të stolisur baktis edhe blekturis. Edhe Allah në funde ka përfundu ajetin dhalike me taur hajatit dunja. E tëra kjo është knatësi e dunjoz, pra shfitna është pro për juve, kursa e që ka i pretë të ka Allah zëvgjel është shumë më e mirë, edhe është e përherëshme. Thot imam kurtubi ju thot se Allah zëvgjel e filloi fillimisht me gratë për arsye se njerë ju mësë shumë ti, nga të gjitha të këndshmet i do gratë, edhe tha se fitneja apo sprova e gruas për burin është më rezikshme. Për këtë arsye nuk ka mundësi të, të krahasohet as një sprov në krahasim me sprovën e gruas. Thot Imam Kethiri kur e komenton kët ajet, thot se Allahu xhallahu na ban me dije se Allahu njeriu t'i bukuroj shumë gjërat kësaj dhunjaje. Për tyre grat, fëmijë, kuajt, bagtia, blegtoria, pro gjitha ato të cilat i do njeriu, Mirë po të parën edhe ma të rëzishmën, e te ki qëshen e gruas edhe sprovën me të. Po është për sallallahu Sarallollë Selev në ka paralajmu shumë hadithe, përsa i përket rëzikut të sprovës nga gratë. Thot për ameni Sose, ma të ere këtu badi di fitën e tenë, se nuk kam lanë pas meje sprovë matë madhe për ju, se sa gratë. Me këtë në banë me dhije gjitha argumentet që kanë ardhë, Se sprova e grave është sprova ma e rëndë. Edhe reziku i sprova së grave për burat është ma e madhe. Për ndër sprova të ma të rënda, edhe cila ka mundësi që të banë ma të shumë të i dapë. El Mubarek Furi, Rahim Allah, kure komenton hadithin e tirmidhjut, përse për këtë i hadithit për Ameri sallallahu alai sallam, e cek edhe thotë që me këtë në banë me dije për Ameri Allahut, se natyrshmëria e njerjut, është që të ka gruja, dhe për i hir të gruas njeriu bën mëkat dhe për i hir të gruas njeriu vret armiçon edhe urren edhe kjo na bën me dije se sprova e saj është shumë e madhe edhe është shumë e rrezikshme por pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për këtë arsye u atërheqi vërreqen burrave të këtij umetit duke ditë gjendjen e umeteve të mahershme ku si faktor, si element kryesor i shkatrimit të tyre ka qenë gruaja. E njëndër, njëndër umetet më të mëdha, të cilët janë shkatru nga ky faktor, nga ky shkak, janë umet i bivit Israelit. Thot për ameni sallallahu e sellem se inë në dunja, hëllëvetun, khadiretun, thot se kjo dunja ashtë e ambal, ashtë e gjelbërt, edhe e donë, edhe Allahu juve jo bëri më kamës në te, me qëllim që, që t'ju shef si ju si do të punonin te. Fet te ku dunja, wat ku nisa. Kini frik nga dunjoja dhe kini frik nga gruaja. Për asyje se sprova e partë e bitë e Israelit, kush ka qenë? Ka qenë pikrish gratë. Pro elementi kryesor i shkatrimit popullit bivit Israelit, ka qenë gruaja. Thot imam Neuviu Rahimullah, me këtë në banë me dije për Ameri se njeri duhet ta ketë kujdes dunjon. Për asyje se në te ko shumë të këndshme, ko gjera shumë të silat, njeri anon këto. Syri njeri ju të idon, zemra e ti anon. Për këtë arsye, Allah zë u gjelë, apo pegameni sallallahu alai sallam, në këtë hadith e ceki, se ka mundë si njeri së provot nga dunjoja edhe nga gratë. Edhe të qëshe e grave, thot nuk është qëshe e së vetëm se më tenë haram, pa e merë rëzikshma e kitin halal, për asyje se sprov e madhe për burin ka mundësi që qëtë edhe gruaja e ti, nga se gruaja e ti ka mundësi që të bije arsyja për shkak, që ai ta len farzin mos të falet me gjemot, ose ti len dëtyrimet, ndaj Allahot as u edhe ti i ban gjunahe Allahot për hirë të asaj, ose për hirë të bukuris, edhe dashuris të cilën e njënë dhe më thonë nga ajo, për këtë arsyje, kjo përputhet me fjarën e Allahot, ku thotë ja, ajo halë amenu, o ju besimtarë, Inne min e zvajikum, wa u ladikum fitne, ka thon ojë besimtar, ka nga grat e juaja, edhe nga, fmit, edhe nga fmit e juaja, të cilët të janë, apo a duve në lekum, janë armisht e juaj, keni kujdes nga ta. Si ka mundësi që të botë grua e jote armik, si ka mundësi që e vladi jote të cilën ti e edhe e rrit, me vite të bëhet armiku jote. Bëhët armiku jote kur ti i aplëson dëshirës, apo i aplëson dëshirët fëmijës të tanë duke i bëjë gjuna Allahut azza wa Kur fëmia jot kërkon prej teje diçka e cila është e ndaluar, edhe ti për hir dashurisë ati, e ja jep atë pa mos të ardhur turp mi bëjë gjuna Allahut, atëherë fëmia jot është bë armik i joti, edhe është bë argument kundër teje, po ashtu edhe gruaja jote. Nëse ti biesh në sprovën e gruas tande, të cilën si ti e ke halal, edhe ajo bie shkak Që ti ti bash gjuna Allahu azza wajel, di se ajo është armiku i jot. Për këtë arsye, sheria e Allahut azza wajel, Allahu nga rahmeti i ti, tij, nga mëshira e tij, ka caktuar ligje, ka ka caktuar dispozita me qëllim që të që qenë si mos para që mos me ardhë deri kjo fitnë. Duke e ditë rrezikun e madh të kësaj sprove. Fillimisht Allahu azza wajel gratë i urdhëroi që të rrinë në, shtë, në shtëpitë e tyre. Pra baza e qëndrimit të gruas nuk është jashtë Pro baza e qëndrimit të gruas është ajo të rrinë në shtëpinë e vet. Edhe i lejohet asaj që dalë nga shtëpia për vetë me nevojë. Edhe kur del, duhet që dalë ashtu si që i ka hije asaj, e mbuluar edhe duke i zbatuar gjitha dispozitat e fesë Allah të së gjellë. Thotë Allah së gjellë, wa karne fi bujutikun, wa la te bërëq në te bërë gjahë i lietil ula. Thotë që ndoni në shtëpit e juaja, edhe mos dilni jashtë, edhe mos i paracit një stolit e, apo bukurit e juaja dhe stolit e juaja, ashtu njëjtë si që kanë paracit stolit, gratë të si të kanë qenë kohën e padijës. Imam Kurtubiu apo Mujahidi kërë e qekë thotë se gratë, kanë dalë në atë kohë mesin e burave dhe janë përzim e bura, kanë dalë për kanë dejtë bura edhe gra bashkë, kërë se thotë, e thotë katade, rahim Allah, Allah së gjelë në banë me dije, se në atë kohë gratë kërë kanë dalë nga shtëpit e tyre, kanë dalë me qëllim që ti joshin burat, Edhe i ikanë laku belat e tyre me qëllim që t'u të tërheqin burrave vëmendjen, edhe ashtu të sprovohen me to. Kur shefot Imam Kurtubiu, thotë se Allahu Zeuxhin na ban me dije se gruas nuk i takon që të dalin nga shtëpia e saj, përveçse atëre kur ka nevojë që të dalin nga shtëpia e saj. Edhe atëre kur del nga shtëpia e saj duhet pa çetër, që të kapet për dispozitat e fesë Allahut Zeuxhin. Mos dale gruaja jashtë, edhe mos ta dridhe asë mos të lakon belin e saj, edhe mos të me veshje e cila i provokon burat, mos të parfimoset, për asy se kjo është spro për burin, edhe ja tërheq syrin ati, edhe me atë ja tërheq edhe epshin e ti, ja shkatron zemrën e ti, edhe ma von ka mundësi që ajo të bije shkak që ajo të bije, bije në mëkat, edhe të bije në zina me te. Kjo du që të mësim për gjitha motrat muslimane të cilat dalin një shtëpive të tyre. Për asy se motrat mendojnë ndojnë si nëse ti del edhe ajo e ruan vetën e saj, ku shë garanton se ti me daljen të ndë nuk keme qenë fitne për burat. Kjo është mësime për gjitha të që i paracjesin bukurit e veta në për sociale. Duke e me ndu se unë jam e mbulu me ftyrën e ka të zbulua. Mirë, amë si burë nëse ta shof ftyrën të ndë, e kam haram, e kam haram, e kush ka rase bebë, ti ke rase bebë. Ti e shkaktare që unë kam hingjuna, ti e shkaktare që ti e ke sprovuar një vëlla musliman ose një burr, ti ajo është shaktore. Edhe pse fytyra jote është e zbuluar, por mos mashtrohet askush, po për këtë arsye duhet që të mësohen dispozitat, edhe të praktikohen veprat kur dalish ta ulish shikimin tan. Thot Imam al-Kurtubi u thot se kjo apo më mirë themi domethënë se kët pajtohet hadithi e Borerës ku e cek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. La tamna'u ima Allahu mesajid Allah. Mos i ndaloni gratë që të shkojnë nëpër xhamia. Pra për Ameri Allot i ka qërtu ato burat të cilat i ndajlojnë gratë e veta që të shkojnë gjami. Gase edhe pse nuk e ka farz me shu grua janë gjami. Ashmir, pëlqe që dhe grua e në gjami. Për asyjë se ashmir me prezentu në me gjimat, i shef edhe motrat muslimane, edhe prezentu në për ligjërata. Për asyjë ka pas për atyre burave të cilat duke me ndu se gjelozija atyre ashtë e në këtë aspekt, i ka ndalu që dalin për Ameri Allot duke a thonë, mos i ndaloni ato që dalin që të shkojnë në xhami. Pra shysh se dhe ato e kanë hak. Mirpo, pejgamberi Allahu ka thonë wala yakhruj wala yakhrujna tafilat. Mirpo mos dalin ato të parfumosura. Pra shysh se parfumi të cilën e vendon ajo grua ka mundësi që të bie shkak që ta nohatë një burr, edhe me atë do domethën ti bën fitne, ta sprovon edhe të shkojë domethën pasoj. Po ashtu urdhër tjetër dispozit tjetër se Allahu subhanahu wa taala i urdhëroi besimtarët që ta veshin hijabin ta vendojnë bulesën edhe ta mbulojnë trupin e tyre. Thot Allah subhanehu ve teala, o ti profet, kulli azwajike wa banatike wa nisa al mu'minin. O ti profet, thuaj grave dhe vajzave të tua, si dhe grave të besimtarve, që të marrin yudinin alehinna min jalabi bihin. Ka thonë që të marrin edhe ta lëshojnë bulesën e tyre prej kokës. Edhe për rreth trupit, Dhali ke ka thonë Allah s.w.t. Edna e njuref në fela ju dhejnë. se kjo është ma e shtashmja, që ato të njifen edhe mos nga të mojnë. Edhe thotë Allah s.w.t. Wa kena Allahu ka rahima. Allah është falsë. Allah është më shetë lotë. Thotë imam me në kur Thotë se gjelbab do të thotë petk i cili është i gjerë edhe është do më thonë prej pëllhurës. Qëllimi është do më thonë imam Kurtubiu të biju se gruaja du të ambullon trupin e sajtë gjithë trupin e saj me petk i cili i ambullon trupin edhe nuk e ja apërshkruan trupin e saj. Kjo është mbules. Edhe mbulesa du që të mëndohë dhe unë prej koke, edhe të bje poshtë në trupin e saj, edhe qëtë i gjerë, mos qëtë dhe më thonë me njërë e cila i aparacet bukurin në gruas, edhe i aparacet trupin e saj. Se nësi paracitet trupi e saj, i apërshkruan trupit, vijat e trupit, edhe i shihet se që ka pasaj, atër e kjo bjen kundrështim me, Atë do më thonë se me gjilbabin apo bjenë këndërshim do më thonë me mbulesen. Kjo është do më thonë është ma e drejta dhe ma e sakta. Po është të dispozit qëtër, përgameri Allahot apo Allah se u gjelë e ka ndalu që gruaja mos vetë mod me burë. Edhe plus asaj mos të utoj përve që me mahrem. Thot përgameri sa usen, mos vetë mod një grua me një burë pa mos qenë prezent mahrem i tyre. Edhe mos të një grua pa, pa mahrem. Pra shu që mos prezenca e mahremit, Ka mundësi që Tallë çejtoni apo të luan çejtoni me çyqjet e tij, ta mashtron edhe ta drejton deri ka ajo që nuk duhet për me ardh. Ashtu siç është domethën apo si e shohim na sot në shoqërinë tonë çka është duke ndodhur. Po ashtu thot pejgamberi sa sem. Men kanë yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ai njeri i cili beson Allahut dhe pejgamberit të tij, mos vetmohet me një grua pa mos pas mahrem, para syse i tretë i tyre është shejtani. Kur e çeki pejgamberi Allahut hadithin e mëhershëm, I tha një, i tha një njëri, ja Rasulullah, ta une emrin tim e kam shkrua të për me shkun lupë, për me shkun gjihad, kurse grua ja ime, ka për për haqë. Thot për Ameri Allot, leje, më shkon luft, po shkon me grua në tënde, shkun të më thonën edhe krye haqin. Pro ti bëhu mahremi isaj. Po shtu, Allah Zogjel e ka ndalu përzirjen e burave me gratë. Kjo përzirje vlen për në për në gjdo vend, në gjdo anë tjetës qoftë në shtëpi, qoftë në punë, apo qoftë në rrugë, qoftë në xhami. Kjo nuk ka ardhe e veçan vetëm se për në xhami, ose vetëm se për në punë, ose vetëm se për në shtëpi. Kjo ka ardhur për gjithçme. Imam e Budavudin Sunenin e tij. Kur flet e ka e ka një kaptin e cila është kaptina e distancimit të grave prej xhamive nga burrat. Edhe e cek hadithin e Ibn Omerit ku thotë: Se Ameri thon, nisa, po për Ameri Allah të ka thonë, le u të rek në hadha lë bablin njësa, po të kishë me lënë këtë derë për gradë. Thotë në nafja, radio anhu, shërptori ibn Omeri, thotë se ibn Omeri nuk ka hyjë më në atë derë asë njëherë kur, për asyë e se e ka qenë e veçantë për gradë. Ashtë ditë se cilë ashtë derë ashtë e për gradë dhe cilë ashtë për burat, edhe nuk ka pos fare për zirje. Po është në imam e Budavudin disonin e ti, E cek të më thonë kaftina, largimi i gruas, apo dalja e gruas para burrave në gjami. Ku cekët se unë museleme, thotë se përgameri sara e sellem, kur jipë selam, unë dalë të një periudh, edhe e cekët se hikmeti i kësoj ka qenë deri sa të dalë në nga gjamija. Me qëllim që mos të burrat burat edhe gratë. Për asyjë se njërësit kur dalë nga gjamija zakonisht, ka prej tyre të, të cilët ngutenë, kanë punët e tyre dunios, të dunjos, kanë problemet e tyre, edhe të shirojnë që dalin partë. Mirë po për Ameri Allot, kur ka dhonë se nam ka qëndru, me qëllim që diri sa dalin gratë, pas të largohen ato të parët, e pasaj pas tyre dalin burat, pro mosket për edhe në gjami, për këtë arsye për Ameri Allot ka thonë, se safi maj mirë për burat cili saf është, është safi i parë, kurse safi maj keqë, është safi i fundit, kurse safi maj keqë të gratë, cili saf është, safi i parë, kurse safi i fundit për gratë është, Më i miri. Apo e kundërta, domethënë, qëllimi është safi i, i domethënë i fund i parë i cili është afërt burrave. Aja është safi më i keq. Pse e ka bën këtë pengament i sosëm? e cekin dietor për arsye, vetëm e vetëm që mos dvije deri tek përzirja e grave dhe burrave, për arsye se safi i fundit, i cili është i burrave në fund, edhe safi par i grave, ka mundësi të qenë shumë afër njëri me tjetrin. Edhe të folërit e grave. Të folërit e grave. Ka për atyre plus të silat ndoshtë edhe parfumosen. Ka mundësi që të dëgjohen nga ana e burave. Plus asaj shikimi i tyre. Pamje e tyre. Gjitha këto ka mundësi që të bijen shkak që të sprovohen mes tyre. Kjo është edhe ma keqe. Për këtë arsuje du me pas kujdes, Kur dalin fillimisht për xhamin le dalin ngrat. Dalin ngrat, pastaj pastyrë të domethën i pasojnë burat. Pra shëriati Allah të zhë për me mbrojt në e besimtarit dhe besimtarës, ka caktu kriteri, ka caktu ligje, edhe ato ligje du të praktikohen. Pra sy se nëse nuk praktikohen, atër e pa dyshim se priti se kanë me në ardhë problemet, kanë me në ardhë degenerimi, qofta e në moral, qofta e në sjedhe tonë, ton, qofta e në edukatën tonë. Nëse ti nuk i praktikohen gjitha këto, atër e si ke për me mbrojt nderin derin tanë, si ke për me mbrojt syrin tanë, Si ke si ke ti për të mbrojtë tënde? Nga se ti e përgjes i tyre, ti e përgjes i gruas tënde, ti e përgjes i vajzës tënde. Edhe mos mësimi i këtyre dispozitave, edhe mos nxjerrja tyre në praks e ka bërë që sot rezultati i jon të vijë deri në gjendje ku motrat muslimane nuk kanë dallim prej atyre të cilët nuk janë besimtare. Kjo është domethënë gjendja e realitetit ton. Kurse pejgamberi Allahu na ka paralajmëruar Ka thonë që dy lojt njerëzve janë prej banorve gjenimit. Thotë une ende nuk i kam pa. Po. I pari nga to, thotë që janë një povull i cilin duart e vetë ambojnë kam gjikë, që u përndjasin bishtave të lobve, baktive. Kur që thotë pe hamerja lotë grupi i dytë, thotë që janë një saun kasi jatun arijat, gra të veshura, mirë po në fakt të zhveshura, gra të cilat kanë veshën trupat e tyre, Mirë po, trupat e tyre u shihen, u dallon vijat e trupave të tyre. Të Robat e tyre janë shkurtra, i paracitet trupi tyre. Të Ajo në fakt është e veshur, mirë po veshur. e shveshur. Thot për Ameni S.A.S. Mu me ilat, ma ilat, kur dalin jashtë, qëllimi tyre është nja, ta jo shë burin. Të ja tërheq vëmendjen ati, edhe të ja nxjera, ta të shikimin e ti, edhe those, masha Allah që fërgruje. Edhe thot për Ameri Allaut, thot rru u unë, thot se kokat e tyre, thot i kanë si të ngritura, pra me frizura, edhe i shëmbëllën gungave të devës. Thot për Ameri Sallallahu Aleyhi Sallim, se këta nuk kanë për me hinë gjenet, edhe nuk kanë për me nuhat erën e gjenetit, edhe pse era e gjenetit nuhatit, pre këtu edhe këtu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka bë me dije apo na ka paraqitën perfekt pamjen e gruas e cila është sot, e cila del. Qëllimi i saj nuk është që ta joshë burrin e vet. Qëllimi i saj është krejt që ta joshë burrin e huaj. asoj mjafton që me josh burrin e vet. Kreta të bukurim ja paraqit burrit vet e mos mja ja paraqit diku tjetër. Por asysh se çdo paraqitje e saj e bukurisë së saj, edhe stolive të saj, gjunohin ajo e merë, plus asaj e merë edhe buru isaj, nëse ajo nuk e tërheq vareqen edhe nëse nuk e edukon. Ibnul Kajimi thotë Rahimullah se nuk ka dyshim se përzirja e burave dhe grave është arsyja shkaku i gjdo belaje, gjdo në nga ana e përgjithshme edhe e veçan nga ana Allah të zëgjel. Smujat, belat, provat, apo gjithë ato shka vinë dhe më thonë, janë kresi rezultat i përzirje së burave edhe grave. Qovët në përshtëpi, qoftë do të thonë ajo jashtë shtëpis apo qoftë do të thonë në punë apo pa marrë parashik do të thonë çdo në sferë tjetër do të thonë ku jeton besimtari. Çdo qoftë kjo lloj sprove i ka edhe dukuritë e veta edhe pamjet e veta edhe besimtari besoj se duhet që ta din t'imson ato. Fillimisht si dukuri negative e kësaj sprove apo kësaj fitne, as do të thonë se prej fitnes së gruas fillimisht është se e detyron apo e nxit burrin që ta shikon atë të cilin nuk e ka mahrem apo të cilin ka haram. Shikimi fillimisht është fillim. Pastaj prej shikimit kalon diku tjetër, kalon zemër. Kur kalon zemër, kur smuhet zemra, atëherë e kërkon edhe efshi. Kur e kërkon efshi, e detyron edhe gjymtyrët e trupit që të shkojnë pasaj Pra, prej fitnes së gruas rreziku i parë është shikimi i saj. Edhe me atë prishet zemra jote. Edhe kur e kaplon zemrën tonë në dashuria e saj, atëherë nuk mbetet ndaj dashurisë së Allahut në zemrën e atij personi as një Ka mundësi që dashuria ndaj saj që të më e fort her pas herë ndaj dashurisë së Allahut asu xhel, edhe me atë i bën gjuna Allahut asu xhel. E dyta nga ajo pamja e fotografive të tyre të bukura, qoftë në revista, qoftë në internet, qoftë ajo në rrjete sociale, qoftë ajo në për televizor, pa marr parasysh. Nuk lejohet me marr me shikuar A është udhëheqja e misionit? A është prezantuesja e lajmeve? A është diçka tjetër? Çdo shikim i saj është i ndaluar. Madje sekularistët edhe pa marrë parasysh përgjithësi jo besimtar, të kanë arritur që nëpërmjet gruas së prezantimit të saj, si mjet i cili i shitet çdo sen, e kanë shfrytzuar si armë gruan. Nuk kanë pas mundësi që ta shkatrojnë umetin e Muhamedit. Në asnjë aspekt, përveç se me god edhe me grua. Kjo është lufta e tyre të cilët din krejt. Edhe këtë e kanë arrit se sot nuk ka mundësi mu shit një revist pa mos qenë foton e par grua. Nuk ka mundësi mu shiku lajmet pa mos qenë prezant grua. Nuk ka mundësi mu shit një mall pa mos qenë puntor grua. Në çdo sen, çdo sfer, patjetër duhet me qenë gruaja prezant aty. E nëse ti nuk e i vetëdishëm për këtë, ke përmeron kurthat e tyre. Të të ka përmeron edhe familjarët e tu, edhe fëmijët e tu. Për këtë arsye duhet me edukuf mi anton që nesër mos lexon revista ku ka gra. Mos shikon në revista, po mos shikon domethën rjetë apo pa marr pasi kanë të lidhet me çështje domethën shikimi të grave për arsye të tjera për jetë për to. Ya ayyuhal amenu, ku qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. O i çikë besuar, ruani veten edhe ruani familjarët e juaj nga zjarbi i xhenimit ku lën djegse kush janë, janë gurrët edhe janë njerëzit. Po ashtu dukuri çetër negative është se ka mund si kjo sprov, tjetë sprov, si që cek adhe maherët, tjetë për tjetë sprov në halal. Pro shikimi i grua së të halal. Edhe kjo ka mund si do më thonë në tjetë sprov, edhe tjetë ma sprov me më dhe sa, aje cila është në haram. Për asu se ti grua në e kinë shpi, edhe dashuria e jote ndaj saj, ka mund si që të bie shkak që ti të largosh për dispozitave, apo për dyturimet fesë Allah të zë Edhe nëse grua nuk ka turp, edhe grua ka fe të pakt, apo të mangt, ka mundësi që të detyron që ti të, të biesh në harame për hirtë asaj. Kjo të dashuri ka mundësi që të ndërlidhet me dashurin e cila a shirk edhe i banti të ortak lëk Allahut në dashuri. Për këtë arsu e ka cekë Allah së vëqelë. Wa minë nasi me një tekhidhu mindu një lahi endaden, ju hebbunehum ke hubbillah. Ta se ka për njerëzve të cilët, i marin apo adhurojnë të kanë qëtër jashtë Allah, ashtu si që duhet Allah. Për e ti është e njëjtë, qikur se dashurija Allah të azhë Edhe pse thot Allah azhë gjelë, Walledhina amenu, e shetë du hubbe Edhe pse ata që e dojnë Allahun, ata e dojnë ma shumë, shumë se sa ata që e dojnë, do edhe ja bashkojnë Allah të dhe kënë qëtër në dashuri, për orta këllëkë, e dashuria ndaj gruas tonë ka mundësi me ardë deri në këtë gradë. Për arsye se ashtu është i krijuar njeriu që të tërhiqet nga ajo. Mirpo ti kur e shef sa është fitne, atëherë duhet të pasi kujdes nga ajo fitne. Po ashtu dukuri çetër është leximi i revistave, leximi i romaneve, leximi i tregimeve të cilat janë tregime dashurie romantike, e sidomos domethënë ato të cilat janë flitje domethënë për marrëdhënie. Ka për njerëzve të cilët i lexojnë këto vazhdimisht. Është normal se ajo çka bën, ai ta nxit efshin. Edhe nxit domethënë ti më shku me kërku at. Ti paraqet domethënë ato pamje, ato skena, ti paraqet sikur se më qen tre alta. Edhe pse në fakt ajo ato janë fantazma. Ato ndoshta në realitet nuk ka mundësi që të ndodhin. Mirë po çka bën? Ti lun me lun me efshin tan. Edhe e sfidon epshin tan. Edhe kur e sfidon në këtë aspekt, efshi shpesh ka mundësi që të bie shkak domethënë që ti nxjisi ajo të mundon që ti shkosh bash harame Por këtë arsye kujdes. Kujdes se shkalëson, kujdes shkalëson fëmijët e tu. Se ka mundësi që të bije shkak kjo, edhe fëmia jo domethën devion moralin e ti Po ashtu tolerimi na për ultime në vende ku është i kufrit, çdo mos në ato vende ku njihen se janë domethën vende të moralitetit. Muslimani duhet të mëqeni kujdesshëm sa hik prej fitneve. E jo nuk shon në kyhin me një vend ku ka fitne. Ti kur e di se një vend, është i stërmbushur me fitne, është i stërmbushur me imoralitet, me harame. Ti ke dëshirë me shku me vizitua vend. Ma gjë krenosh unë e kam qenë te ky vend e kam vizitua dhe këtë vend. Ne jemi të rëdhuruar që me hikë prej fitneve, e jo me shku mu zhytë në te. Për asy sa shku as kush nuk garanton se ti kur dal i shjasht, ka mund si mos provu. Sa e sa tëri, kanë dal jashtë e vendeve të të tërë islamet. Kur kanë shku kur i kanë vizitu vende tjera të kufrit, ku të degjenerimi është në kulm, kanë deviju. për sy se asheran ambienti aty në vendeve dallon krejtësisht nga ambientet e shteteve islame. Edhe normal që domethën e sfidon e fshin tan, e sfidon syrin tan, edhe me atë e prish edhe të kopërin tan për fen Allahut azu xhel. Po ashtu domethën ka mundësi që sprova e grave arsye, shakë, që të arsye që shkak që vllau me vllauun tu rrehen, çka puthen marrdhënien fare fisnore. E kush e bën kët problem? E bën gruaja. Problemet e saj, problemet me fëmijë e kështu me radhë. Po ashtu. Ajo çka është në kohën e sodit prej llojeve të fitness apo të sprovës me gruan, është ajo çka thërrasin organizatat jo qeveritare për drejtat e grave, të cilat tentojnë që të, që që t'ia ja imponojnë njerëzve me pretekst se kjo është vetëdijsim i tyre. Se ato duhet që të vetëdijsojnë se i kanë drejta. Edhe me ato drejta ato duhen që dalin edhe t'i kërkojnë ato drejta. Islami para katër më shek të shekuj u ka dhënë drejta grave. Drejtat të vështirë janë garantuara prej anës së Allahut azh. Allahu e ka kriju robin e vet. Edhe Allahu e di më së miri se çka është më mirë për një rob. E nuk e di krijesa, asnjëherë kurrë. Edhe Allahu kur i ka caktuar kriteret, edhe kushet edhe drejtat e gruas në islam, atëherë të jo besimtartë gruaja është konsideru shetan, edhe është konsideru sikur se nuk është krijez, edhe s'ka pas as një lojt drejte, e tash me prektek se ato janë drejtat e grave. Ato prej muslimanve kërkojnë, që të veddisohen, civilizohen, duke i largumë bolesat e tyre, të duke i nëzit që të përzijen me bura dhe me gra, edhe duke i nxit që dalin ta kërkojnë në rrezikun, edhe pse në fakt, nëse të shiron me ditë se çe kanë arrit ata me këto thirrje, merr i lexoj të cilët vet kanë qenë pjesëmarrëse në këto organizata, edhe vet edhe vet kanë ndërro kanë ndërro kurban i këtyre thirrjeve. Ato vet e cekin se burrat na kanë mashtruar. Përderisa ato ata kanë thirr që ne dalmi, prej neve kanë kërku diçka tjetër. Prej neve kanë kërku që ne, mas i ne jemi të barabart, unë edhe ajo. Edhe ajo duhet me të danë me kërku rësë, kënë sikur se une. Për asy që ne jemi të barabart, E gruaja kur ka dalë prej i shtëpis, atëherë më nuk ka pos ko të shikon të mjene vetë. Nuk ka pos ko që të respekton burin e saj. Nuk ka pos ko që t'i i përgatit ati ushim. Edhe nuk ka pos ko që të gjenë mëshirë, bucit, dashuri me styre. Edhe jetë e atyra është bënë vetëm se formalitet. Për këtë arsuje e cek një advokate e e cila i ka e disa prej shteteve islame. Thotë unë i pash gratë muslimanëve, edhe e pash një sen e cilo mahniti edhe më la mbresa. Tha se kur vinte tha gruaja tha natën, apo burri kur kthente tha nga puna, gruaja tha dilte tha dhe pritte jashtë. Bukun tha e kishte pas përgadit, Fëmijët e tij i kishte pas edukuar brenda ditës, kurse burri i lodhur e merrte bukun me veti. Mir po tha kur uleshin me shtyrë tha kishte mëshirë, kishte dashuri, kishte respekt Kjo thash është e drejta e gruas, edhe ajo grua është mbretresh. E nuk janë ato gratë si ne pretendojmë në tokën apo domethën Evropën perëndimore, edhe në atë ne është ka thërasmi. Merrni, shikoni institutet e tyre, analizat e tyre, keni për me pasë ku janë drejtat e tyre, edhe ku ka arrit rezultati ato të drejtave, të cilat ata domethën i kërkojnë. Po ashtu edhe pamje dukuri çetë negative, përse i përket kësaj prove është se Perëndimi apo përgjithësi jo besimtarët kanë tentuar që muslimanëve nëpërmjet rrobave, nëpërmjet domethënë disa bukurive të cilat janë që vishën për gra, ose pa marrë parasysh çdo se kanë dëlidhet me çështjen e gruas, kanë tentuar ti përhapin mesin e muslimanëve edhe kështu nëpërmjet asaj ti nxjerrin jashtë edhe tua largojnë veshjet e tyre të cilat janë traditë e tyre ose thjesht duhet që ti praktikon një muslimane edhe me atë do më thonë i kanë zirë rrug edhe i ka po vetëm se si mjetë i cili shqitet edhe me atë e kanë nënçmu edhe ka diskriminu gruan me këtë na bën me dije se Allah e ka fisnikruar gruan. Jo se kjo sprov do të thotë se gruaja është e keqe në Islam, por Allah zotëj e di mirë, e di natyrshmërinë e krijesave të veta. Edhe e di mirë se rreziku prej ku ka mundësi me ardh, për këtë arsye Allah zotëj i ka paralajmëruar besimtarët që t'la apo të kenë kujdes nga kjo fitnë, jo se gruaja është e keqe, jo se ajo është shejtan, jo se ajo është diçka e cila duhet me hik burri prej saj, po thjesht duhet që dihen dispozitat mos bie shkak ajo dashuri, për arsye se ajo anim të cilën Allahu ja ka dhënë gruas edhe burrit që të anojë njëri ka çetrin, ajo është e natyrshme. Mirë po deri kur deri sa përdoret domethënë në halal. Për këtë arsye thot pejgamberi Allahut se hubbe be ilay min ed-dunya, thotë se dunya më kanë më dy gjëra të dashura, e tipove nisa, parfumi edhe gruaja, wa juila kurratu ayni fi salat. Kurse kinasia syve të mi, është në namaz. E Allah në zhu që të na ban nga ata të cilat Allahu i ruan nga sprova, e grave lutja Allahu na zgjojë që të na ruan shikimin ton, ta ruan çdo gjymtyr ton nga kjo sprovë e lutja Allahu na zgjojë që gratë të tonë të dison, edhe poshtu, edhe neve, si bura, edhe përgjesë të tyre, Allah zë u gjelë të na forcon, të amësojmë fene të tyre, edhe ti vetë disojmë ata se çka do thotë gruaja edhe çka do thotë dispozita për sa i përket asaj. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.